Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Kura naturale me gjithë e dafine që ka abitur edhe mjekët me efektin që ka. Gjithë e dafinës, jo vetëm që japin një shien fantastike gatimeve tuaja, por ka në gjithashtu aftësit të detoksifikojnë në trupin, të ndalojnë në procesin e plakjes, të përshpetojnë në procesin e shërimit, të mbrojnë organizmin nga infekcionet, të mbajnë diabetin në kontrol, të përmirësojnë në shëndetin e zemrës, të reduktojnë inflamacionin, të regulojnë në frimëmarjen, të përmirësojnë në tretjen, të lehtësojnë në dhimit nga aromatizma, të luftojnë në bronkitin të parandalojnë në gripin dhe shumë problemet të tjera. Dafina mund të përmirësojnë sistemin tretës. Gjethet e dafinës kanë një impakt të fort në sistemin tretës i diuretik që ullë nivellin e toksinave në trup dhe reagojnë ndaj helmeve ushqimore. Përmbajtit organike të gjethave gjithashtu ndihmojnë me tretjen dhe qëtësojnë në stomakun dhe të trazuarat në zorë. Dafina është shumë e mirë edhe për frymë marje. Vaj dafinës mund të përdoret për të lyër krarorin dhe për të ndihmuar në problemet të frymë marjesë. Nëse nuk keni mundësi të përdorni vajin, mi afton të zjeni ujn me dafin dhe të shfrytuzoni avullin që du të lehtësoj dhe du të eliminoj bakteret e rezikshme që gjende në sistemin e frymë marjes. Por kujde se përdorimi vajt të dafinës indalohet grave shtatë zanë. Dafina ndihmon me zemrë Gjetët e dafinës ka në përmbajtë të tyre acit kafeik dhe rutin, dhe element që apin zemrës forcë rutina forcon kapilarët dhe gjakut në zemër, ndërkoj që acidi largon kolesterolin e keqë dhe sistemi kardiovaskular pasuruhet. Dafina është e mirë kunder angthit dhe kunder stresit. Dafina ka një efekt lehtësues, qlirues dhe qetsues. Trumza borziloku dhe dafina ka në përmbajtë dhe të tyre një element i cili ullë hormonet e stresin në organizëm. Da gjithet e dafinës një në qetsimin dhe në momente stresuese janë të mira kundra në këtë të larë. Dafina është e mirë kundër diabetit. Gjithet e dafinës ka në lidhje direkte më regullimin e niveleve të sheqerë në gjatë. Konsumimi e regull të gjithetve të dafinës ull edhe rezikun e së mundjeve të diabetit dhe jo fron trupit uaj shumë përfitimet. Dafina është të përdur që në kohë të lashta për të pregatitur edhe pjetë të fuqishme që të pastrojnë në trupin dhe organizmin nga njësër problemesh. Në ditët e sotme, vlera dhe dafinës shkojnë përtej përfshirjes në stomak dhe në veshka. Këto gjithë e fantastike ka në aftësinë të detoksifikojnë në trupin, të nga dalesoj në procesin e plakjes, të përshpetoj në procesin e shërimit, të mbrojnë organizmin nga infekcionet, Ma djetë të mbaj në diabetin në kontrol, të përmirsojnë në shëndetin e zemrës, të reduktojnë inflamacionin, të regullojnë në frimë marjen, të përmirsojnë në tretjen, të lehtësojnë në dhimit nga raumatizma, të luftojnë në bronkitin, të parandajlujnë në gripin dhe shumë problemet të tjera. Gjethet e dafinës vinë nga familja Laurus Nobilis, vendlindje të cilës është me s'deu. Kjo bimë hynore është e pasur me vitaminën C, vitaminën B dhe vitaminën A. Kjo e fundit është një antioksidan natural që njëhet për veti desa e mbrojtëse në shikim, por edhe mbrojtje e mushkërive. Dafina ka në përmbajtë të saj nivellet të lartat të mineraleve si bakri, potasi, kalciumi, magnezi, hekur i zinku, dhe potasi ndihmonë në mbajtë në në kontrol të rakjeve të zemrës, të tensionit të lartë, dhe e kur i është dhe thelbësor në prodhimin e qelizave të kuqe të gjakut. Gjethet e dafinës ka një impact të fort në sistemin tretës. Si diuretik që ullë nivelin e toksinave në trup dhe reagonda i helmeve ushqimore. Përmbajtit organike të gjetheve gjithashtu ndihmojnë me tretje, që sojnë në stomaku në trazuar dhe zorët. Vaj dafinës mund të përdoret për të luer krarori dhe për të ndihmuar në problemet e frimëmarjes. Nëse nuk keni mundësi të përdorni vajnë, mjafton të zjeni uajnë e dafinës dhe të shvedozoni avullin që do ju lehtë dhe do të eliminoj bakteret e rezikshme që gjende në sistemin e frimë marjes. Por kujdes, përdorimi vaj të dafinës nuk këshillohet të përdorit nga femra shtatë zanë. Nëse do një të përmirstoni shëndetin e flokëve dhe tishnjës bokëthin, atëherë mund të përdorni gjethet e dafinës. I lag një tonu i dhe fërkoni lëkurën e kokës pas lënjës. Për e dafinës, do të zhdukin zbokthin dhe do të abynë lëkurën më të pasur. Ato kanë efektet të mira anti-inflamatore. Një nga vlerat më të qëmuarat të dafinës është të se këto gjethet reduktojnë inflamacionin e organizmi. Gjethet kanë në përmbajtet të tyre elementet të cilët reduktojnë irritimin në zonat të cektuarët të trupit, të cilat janë të prekura kërësisht nga artriti. Dafina ndihmonë në shëndetin e zemrës. Gjethat e dafinës ka në përmbajtë të tyre acit kafeik dhe rutin, dy element që i hapi në zemrës forcën e duhur. Rutina forcon kapilarët e gjaku në zemrë, nërkoj që acidi i largon kolesterolin e keq nga sistemi kardiovaskular. Dafina ka efektet të mira të lehtësojnë nga stresi dhe nga angthi, prandaj dhe përdorimi saj mund tjetë një zjivje mjaftë të mirë. Gjetët e dafinës ka në lidhje direkte me regullimin e niveleve të sheqeri në gjak. Konsumimi regull të gjetëve të dafinës u le reziku në sëmundjeve nga diabeti. Vaj u liri me gjithë e dafine mund të përre për të trajtuar varicet dhe dhimbje të kyqeve, për bërë si që duen janë. 60 gram gjithë e dafine të njoma ose të thata, 500 ml me vaj u liri, mund të shtoni rozmarin për një aroma më të mirë. Ullëzimet të pregatit jesë bëhe në këtë mënyrë. Së pari, i coptëzoni dhe i shtyp gjethet të dafinës, e në në kavanos qelqi dhe e mbuloni me vaj u E mbëll një kapak unë for dhe e linë në një vënd të erë dhe të freskët për 14 djetë. E pasër e shkun një kavanosin e qelqi që të lejoj për zjerje në një trajqme. Pas du javë shekulloni lëngu në një nap të pastër. Veti qërru e se e futin në një shishe qelqi dhe e mbani në një vënd të ftohtë dhe të erë vajn me dafinë mund të përdorni dhe të ngrohni e të fërkoni kyqin tuaj dhe gjimtyrët ku keni dhimbje. Përveç kësaj, vaj shërues mund të përdoret për të trajtuar ulqërën, linfatike, migrenën dhe infekcionet e veshme. Nëse keni dhimbje të forta kronike aplikoni në të dy anët e kokës, e dhimbja do të shduket brenda disa kohësh. Vajnë mund të apini edhe për problemet të stomakut, të mëlqis dhe të oreksit mund të konsumoni një lugë gjedhe në mëngjes e sëllë për 30 dit. Recetën e mësi për nëse e ndjenit të nevojshme mund të apërsërisni. Me dafinë mund të trajtoni gripin blokimin e sekrecionave. Receta me avullin e në lëshuar nga dafina ja për rrugit të frëmëmarjes dhe shblokon hundët. Ekspertët rekomandojnë në zjerje në gjash gjithëve të dafinës në dy goda me ujë. Pini ujë në këtë mënyrë pasit këtë marval, hiqen një nga zjarë dhe hidhine në një e në tjetër e kokën me peshqir dhe mbani fytyrën pranë enës. Merë një frimë thellë duke nuhatur hatur aromen e këndshme të dafinës. Dafina përdoret në një mënyrë efikase për të trajtuar kollën e tha. Kura kundër kësaj kollë e pregatitet shumë lehtë në kushtet e shtëpis. Në një tëngjerë ose qaj u ku të hidhni dy gota më ujë dhe më pas gjashtë e gjethë me dafinë. pas i dhe kene zjerë për 15 minuta ku lëron lëngun dhe e linit të vtuhet. Lëngu në jini në një tas qelqi dhe shtoni 6 lule me gjithë me sheqer kavë dhe lëngu në një limoni. I përzjeni mirë përbërstit me njëri tjetërin dhe lëngu në fundin në kavanoza me kapak, të cilën mund të arruani në frigorifer për 7 dit me rath. Gjethet e dafinës janë të mira edhe kundur brunshiti. Metojo mund të bëni kompresat të mira shëruese. Në një të nxëre të vogël, hidhni dy gota me uj dhe më pasë, pasi të ketë marr shtoni tre gjethe me dafin. E fikni sopën pas pak minutash në tenxhere, hidhni edhe një nap të cilën më pas mund ta përdorni si kompresa dhe të mbani në krahror. Një mënyrë tjetër është të pse gjethet e dafinës të kenë në në ujë të ngrohtë për disa minuta, ti vendosni me njëra to në krahror. Vaj esenciali gjetheve të dafinës mund tjetë një forme mirë për të mbrojtur trupjen nga një sërë problemesh nda edhe ekspertët këshiloj në përdorimin e ti. Informacione në këtë video ka në përqëllim të plotësojnë, të mos zëvëndësoj në këshilën nga mjeku juaj, ose ofru e si kujdesi që dhe nuk ka në përqëllim të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat para prake e ndrëve primet ose efektet negative. Pas një të gjonit këtë video, do juftoj ati bunit like dhe të shpërndani të të në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqët e tu.